këtë letër e kam dërguar fundjavën e kaluar. Ne ende nuk kemi marrë përgjigje. Nuk mund të them që do të kemi apo jo përgjigje, por duke pasur parasysh që në vazhdimsi ka pasur refuzim të përbashkëpunim juridik dhe duke pasur parasysh që Serbia nuk i dorëzon Kosovë as kriminalët që kanë kryer krime lufte në Kosovë, pra kriminalët serb që kanë kryer krime lufte në Kosovë, në kohë të luftës, dhe nuk i dorëzon as kriminalët apo terroristët që kanë kryer sulme terroriste, referuar sulmi terrorist në Banjsk. Natyrisht është goxha e vështirë të themi që mund të kemi përgjigje apo jo. Sipas legjislacionit në fuqi, kjo tashmë nuk është e rregulluar, pra nuk ka një ligj që Qeverisë Republikës së Kosovës i jep të drejtën që të mbështes financiarisht të mbrojtësit e personave të cilët mbahen në burgjet e Serbisë. Ne kemi pasur kërkesa nga familjarët e këtyre personave.